që ju, si kryetari komisionit, keni konflikt interesi përsa i përket marjes së dëshmisë së Zotit Berisha. Keni pak atë, unë kam gjyqje me gjithë familjen Berisha, ku unë i kam akusuar për të korruptuar, po i kam thënë të birit Saliut të është hajdut, në vlerësimin tim është hajdut. Tani, këtë të çështje e ka gjykata. Kjo s'ka asnjë lidhje me objektin e punës së këtij komisioni. Unë e kuptoj që kjo është një lojë për të zgjatur dhe për të vonuar punën e këtij komisioni, nuk tërhiqem nga hetimi i kësaj çështje që i ka kushtuar qytetarëve shqiptar 419 milion euro. Gjykata ka dhënë një vendim me numër dhe me datë, me të paditur Taulant Ballën, të birin e Kasëmit dhe të Fatimes, të cilin e ka dënuar me 10 milion lek për shpifje. Pra ju jeni një shpifarak i dënuar nga gjykata, i konfirmuar me vendim gjyqësor. Inatet personale nuk i nxjerrim këtu. Tu jemi për të hetuar. Dhe ligji na detyron, ju sa po e thatë që keni natë, ju jeni dhe gënjeshtar se ju e dridhni llafin në çdo moment, se s'ka asnjë. Atëre, ka edhe ka ndonjë gjyqtar që e kanë futur në burg për korrupsion? Por, do të shumë ashtu si të kanë futur në burg për korrupsion, Është absolut. Një sekondë, ta mbaron. Po s'është ke qenë burg apo jo? Ke qenë burg apo? Thuaj ke qenë burg apo? Që s'ke qenë burg, ma? Me urdhër Sali Berishës s'ke qenë burg. Më thua mos kam qenë burg. Tani t'lutem. Të mbarojo fjale. S'pa se qenë burg ti. Edhe ke deklaruar në gratë. Si s'ta provova. Po. Si s'ta provova. Të mbarojo. Të mbarojo. Një mërë, d'akord.